Dhe e fundit, po jo për nga rëndësia, është diskutimi për projekt ligjin e ri për dhomën ekonomike kombëtare, një projekt ligj i vonuar për shumë vite, pa i u hequr askujt të drejtën që të bëj çfarë organizimi të doj në punë e ti, duhet të imponojmë detyrimin që e regjistrimit në dhomën ekonomike kombëtare, siç e kanë të gjitha vendet demokratike për hirë të vërtetës. Asgjë më shumë, po edhe asgjë më pak. Kur në ndërkohë, nevojat e sigurimarrjes sot janë shumë të ndryshme nga ato që ishin më parë, kur në ndërkohë ne nga ana jonë jemi të vetëdijshëm që procesi integrimit në Bashkimin Evropian me fazën e negociatave është një proces që ngarkon me përgjegjësi të mëdha të reja, jo vetëm qeverinë, jo vetëm pushtetin ekzekutiv, po të gjithë sistemin e organizimit të Shqipërisë. Që do thotë është një proces ku pushteti ekzekutiv, pushteti gjyqësor, pushteti legislativ kanë detyrat e tyre që duhet i përmbushin, sepse nuk do integrohet qeveria Shqipërisë në Bashkimin Evropian, do integrohet Shqipëria, dhe për te i këtyre që në i farë mënyre mishërojnë sektorin publik në Shqipëri, edhe sektori privat ka përgjegjësi të veta të mëdha, do të ketë kostot e veta të pashmangshme në këtë proces, do duhet bëj sakrificat e veta për këtë proces, dhe mbi të gjitha ka një emërues të përbashkët për ne, qeverinë, pushtetin ekzekutiv, për pushtetin gjyqësor, për pushtetin legislativ, për sektorin privat, për të gjitha agjencitë e tjera të pavarura, për shoqërinë civile, për universitetin, dhe ky emërues i përbashkët është që ky proces në këtë fazë kërkon dije. Kërkon dije të reja. Kërkon dije të reja që nga mënyra se si funksionon procesi, që nga mënyra si funksionon Bashkimi Evropian. Procesi i integrimit dhe negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian janë mangji questa minestra. Pik. Pa diskutim, dhoma ekonomike kombëtare do të ketë mundësi, do të jetë mundësi e re për të informuar, për të mbështetur, për të asistuar, për të ndihmuar dhe do të jetë një interlokutor i rëndësishëm në këtë proces. Në mbyllje, dëshiroj që të theksoj që gjithë kjo punë kërkon dialog më intensiv, kërkon dialog më të strukturuar, kërkon dialog më produktiv, dhe pa tjetër që ky Këshill Ekonomik Kombëtar është një nga hapësirat ku me vullnet përbashkët, me angazhim përbashkët, ne mund të rrisim produktivitetin e dialogut me qeverisë dhe gjithë faktorëve të tjerë.